bukur vërtet, por me që jemi këtu, Izraeli ndërkohë ka ecur shumë dhe është nga vendet që vaksinimin është shumë përpara dhe 86% të popullatës po shijon dhe frutet e këtij vaksinimi të menjëhershëm. Por me që se jemi këtu përpara se të shkojmë tek rrethet, kemi hitur një pyetje në Facebook nga CNN, pra mendoni se duhen shtuar masat nga komiteti I ekspertëve pam që deri më tani paktën ngelen në fuqi ato që kanë qenë për një kohë të gjatë dhe lexojmë disa prej komenteve përpara se të lidhemi me kolegët tan. Për shembull Joniti thot fushata zgjedhore vetëm online për mendimin tim, barët dhe restorantet vetëm take away dhe me maska, transporti publik me kapacitet të kufizuar. Ndërkohë Belisa thot jo, thot nuk mendoj që duhen marr masa shtesë, sepse ato treguan gjatë gjithë kësaj kohe se jo vetëm që nuk shërbejnë për asgjë. Por mua personalisht më duket sikur në vend që të përmirësojnë situatën e përkeqësojnë atë. Mm-hmm. Dikush tjetër thotë tampon negativ për 24 orët e fundit në hyrje të Shqipërisë, mbyllje urgjente të shkollave dhe kopshteve, jo gjoba në rrugë, por gjoba punonjësve të bareve që nuk respektojnë mbajtjen e maskës dhe distancën, gjob klientëve të bareve që rinë ngjitur apo nuk mbajnë maskë dhe mbyllje një mujore përgjithshme nuk do të ishte keq. Mm-hmm. Janë shumë komente të tjera në fakt që dhe mendimet pjesa më e madhe janë për sidomos për barë dhe për restorantet që duhen të kufizuar dhe sidomos janë kundër gjobave që u bën njerëzve në rrugë. Është njerëz kanë mendim pra mbi këtë pyetje, duan të shprehin opinionet e tyre dhe kjo shihet edhe në komentet që kanë lënë atje. Juve mund lini tuaj në Facebookun e Adysjene në Zojan Zotrin. Pra, pyetja është a mendoni se duhet të ketë masa të tjera shtrënguese dhe nëse po, cilat do të ishin këto? E shkon ca ide për tyre që nuk janë as pak të qëllimit. Absolutisht, absolutisht. Ishin një sken, e përjetova jo më larg se sa dje. Tek Sheshi Wilson, janë disa kafene antje publike dhe ishin dy oficer policie, të cilët qëndronin në trotuar dhe u flisnin njerëz, ndërsa të tjerë kalonin pra, nëse nuk ishin maskën. Ndërkohë, mu përballë tyre ishin katër çuna në një, as ato tavolina di kanë të vogla, se ti di si janë, edhe me atë parvazin midis tyre dhe policisë, cilët ishin ngjitur me njëri tjetrin e shprehin, e qeshin, e bënin pa maska, asnjë prej tyre, por ishin në kafe. Ama ishin pra në lejohet, sepse janë është ajo loja ngriva shkriva dhe nuk më kap dot, domethënë është. Unë do të tregoj me qira fjala, një tjetër skenë që për mua ishte shumë absurde, ti e ke parasysh këtu tek stadiumi ku kryen dhe vaksinimet apo jo? Ishte hyrja aty ku njerëzit hynin, pra ishin të moshuar që provonin të vaksinoheshin dhe që natyrisht ti jep atë idenë që jemi ko pandemie. Jo, dhe ngjitur as dy hapa më tutje ishin kafene të mbushura plot me njerëz. Pra ishte jetoi një paradoks, pra këtu vaksinohet për të përshpëtuar nga virusi. Në kamera nuk kafene... shikon të gjithë. Jo, ishte magjia e televizionit nëse ti e ndan. Tregon vetëm këtë pjesë, nuk e tregon atë pjesë. Kjo ndodh. Por le të shikojmë se si është nëpër qytete të tjera. Do të shkojmë në Shkodër, në Elbasan dhe në Vlorë. Janë kolegët tan atje Gjon Gjeka, Belinda Ruçaj dhe Irola Ziaj. I falenderojm kolegët që do të na informojnë. Mirëmëngjes të gjithëve. Dhe për ta nisur me Gjonin, nuk e dim se si është situata në Shkodër, Gjon, atje me spitalin rajonal, pra si është gjendja, kolegja jon në Durrës Diena tha që është një tejmbushje e spitalit dhe vetëm dy shtretër ishin atje. Si është situata në Shkodër sot? Ka ditë në fakt që është hapur reparti I veçantë për trajtimin e të smurëve me Covid në spitalin rajonal të Shkodrës. Një pavion I cili ka një kapacitet prej 90 shtretër, gradualisht ditë pas dite ka ardhur duke u populluar ky repart dhe kemi marrë informacion që gjatë ditëve të fundit është edhe ky drejt ezaurimit të plot të tij. Kanë qenë 32 persona gjatë ditës së djeshme të cilët kanë rezultuar pozitiv me koronavirus në qytetin e Shkodrës dhe për fat keq dy persona nuk kanë mundur të mbijetojnë dot kësaj sëmundje. Po ashtu janë dhe të smur tjerë të cilët vinë nga Malësia Madhe, nga Vau I Dejës, Puka, Porë dhe Lezhë dhe ka bërë kështu që spitali, reparti I veçant, I hapur për trajtimin e të smurve për Covid në qytetin e Shkodrës të jetë drejt për fund, drejt e zaurimit të ti, pasi ka shfaqe, pra ka shumë persona të cilët po rezultojnë pozitiv. Gjon, do e do të pyesë diçka, ti përmendë edhe një numër viktimash, dy viktima, pra në orët e fundit, pra ditët e fundit, por Do të pyesja, ka patur viktima në Shkodër, sepse me që kemi mësuar në spitalet rajonale, bëhen dhe raste që janë disi më të leta, që kanë edhe gjasat mira që të shërohen e të shkojnë në shtëpi pastaj. Po në Shkodër, pra, deri tani, ata që janë shtruar atje, janë gjithë pacientë që janë shëruar, apo ka pas viktima në Shkodër?
me sa informacion kemi marrë ne, ende nuk ka patur asnjë humbje jete në rapartin e Covidit në spitalin e rajonit të Shkodrës, pasi ato që shfaqen më rënd transportohen për një shërbim më të specializuar, pasi kanë dhe eksperiencen tashmë një vjeçare spitalet Covid në Tiranë dhe përcillen direkt më njëherë pa me autoambulanca për në Tiranë. Këtu trajtohen disa që janë më lehtë, por ka dhe një kapacitet tjetër shtesë, rrëth 15 shtretër në reanimacionin e Shkodrës i përshtatur edhe ky për trajtimin e cmurve me Covid, që janë disi më rëndë. Ka dhe ato mjetet për intubim, por dhe për trajtimin e tyre në mënyrë të veçantë. Duhet ta theksoj se stafi mjekësor i Spitalit të Shkodrës ishte një pjesë e tyre dhe gjatë vitet e kaluar në Itali për të dhënë ndihmë shtetit të Qinë, por po ashtu kanë marrë dhe sigurisht që kanë marrë dhe eksperiencen dhe që të cilën duhet ta ushtrojnë këtu në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Ka filluar vaksinimi në Shkodër apo jo? Mos gaboj me mjekët. Po, është një lajmë i mirë, se vaksinimi po shkon shumë mirë, ka përfunduar 2500 persona që janë vaksinuar në qytetin e Shkodrës. Këto janë gjithë personeli mjekësor i Spitalit Rajonal të Shkodrës, po ashtu dhe qendrave shëndetësore të gjithë qarku të Shkodrës, po ashtu dhe të Spitalit Rajonal të Lezhës. Pra po thuaj se nga pjesa më madhe e veriut, stafet mjekësore tashmë janë vaksinuar, kanë marrë dozën e parë të vaksinimit, ndërkohë që dhe shtëpia e të moshuarve të gjithë janë të vaksinuar dhe gjatë ditës së sotme do të filloj dhe vaksinimi i grup moshave mbi 80 vjeç, që ka do të thotë që jemi në rrugën e mbarë, kjo është lajmi më i mirë që mund t'japim. Shumë mirë. Faleminderit. Gjon Gjeka, zonja Zotrim, do të shkojmë tani në Elbasan, apret atje kolega Belinda Ruçaj në qytetin e Elbasanit. Dje është hapur Spitali Rajonal Covid pra dhe jemi të freskët për ta raportuar këtë në ditën e parë. Mirëmëngjes Belinda. Mirëmëngjes Belinda. Si shkoi atje? Mirëmëngjes Blendi dhe Ulona. Atëherë, nëse do t'i referohemi Spitalit Rajonal të Elbasanit dhe hapjes pavionit COVID-19 që u pa nevojshme në fakt për shkak edhe të rritjes së numrave, ky spital vjen punën, por sigurisht pavioni prej 3 ditësh duhet saktësojmë ka 15 të shtruar, të cilët janë në një gjendje stabil, por që sigurisht marrin edhe mjekimin e nevojshëm nga bluzat e bardha në qytetin e Elbasanit. Për këtë situatë janë trajnuar 25 mjek Blendi dhe Ulona dhe infermier, të cilët janë pra në gatishmëri të plotë të kësaj situate. Ndërsa nëse do të flasë për shifrat e COVID-19 në qarkun e Elbasanit, vetëm ditën e djeshme janë 924 të infektuar për shkak të asaj që unë edhe dëgjova, jo vetëm nga pyetje që ju keni hedhur në rrjetet sociale, që qytetarët janë pak mosbesues ndaj kësaj situate, por kryesisht e lidhin me shifrat, pra me orën policore dhe rritjen e shifrave. Në qytetin e Elbasanit, vetëm ditën e djeshme kanë qenë 27 të infektuar, ndërsa në rang qarku janë regjistruar 66 persona të infektuar nga COVID-19, ndërsa kanë humbur jetën dhe nuk e kanë fituar betejën me COVID-19 tre qytetar. Në fakt do të shtoja në këtë lidhje se problematika është tek baret, tek restorantet dhe tek zbatimi i orës policore. Tek ndoshta edhe punojësit e policisë të cilët nuk gjobitin dhe nuk ka gjoba ndaj qytetarëve të cilët nuk respektojnë masat anti-Covid me të cilat ne jemi mësuar që prej marsit që lam pas, por këto shifra sigurisht që do të rriten për sa kohë në një tavolin me 4 karrige mund të shohim më shumë persona të cilët konsumojnë kafe në mëgjesit dhe se nuk ruhet as pak distanca fizike apo përdorimi i maskave në të gjitha njësitë tregtare. Qartë. Belinda, ka filluar vaksinimi në Elbasan? Në fakt, Ulona... Apo ende nuk flitet për këtë?
Vaksinimi ka filluar pasi kryeministri Rama ka qenë ditën e shtunë në qytetin e Elbasanit, ku edhe njoftoi nëpërmjet daljes tij publike se ka nisur vaksinimi në stafin mjekësor, pra personel mjekësor, mjek, infermier janë duke kryer procesin e vaksinimit në spitalin rajonal të Elbasanit, ndonse puna voluminoze e tyre po shihet në pavionin Covid që është hapur prej 3 ditësh pasi të shumtë rastet që paraqiten çdo ditë në këtë pavion. Në pamjet ndoshta që ilustrojnë edhe fjalën time është godina e cila ndodhet pranë spitalit rajonal të Elbasanit me një shirit të mbështjell prej gjithë ky spital është vendosur një shirit për të mos kaluar asnjë qytetar dhe për të shpjeguar gjithë qytetarëve që këtu është vërtet një zonë dhe një perimetër sigurie që nuk lejoheshin as ditën e djeshme të paktën që un kam punuar materialin të afroheshin as qytetar për shkak të rrezikshmërisë së lartë që paraqet jo vetëm pavioni COVID-19, por le të themi të gjitha godinat e spitalit rajonal të Elbasanit. Shumë faleminderit Belinda Ruçe në Elbasan, zonja Zotrim, për situatën që atje shkojmë një herë në Vlorë tani, kolega tjetër Irola Ziaj na pret atje për të parë se si është Vlora në këtë situatë. Mirëmëngjes Irola. Mirëmëngjes Irola. A ka filluar të funksionojë spitali atje në lidhje me pacientët COVID? Mirëmëngjes Olona, mirëmëngjes Blendi. Në fakt, zyrtarisht Ministria e Shëndetësisë nuk ka nisur implementimin e skenarit për të hapur le të themi spitalin rajonal të Vlorës si një spital COVID, pavarësisht faktit që aty gjithë infrastruktura ka nisur të jetë gati. Në fakt, për shkak të mungesës së shtretërve në spitalet të tjera, sikurse mund të jenë ato të kryeqytetit apo spitalet të tjera të rrethëve, edhe në spitalin rajonal të Vlorës ka raste të pacientëve të cilët shfaqin simptomat COVID dhe marrin ndihmë në spitalin rajonal të Vlorës, por edhe raste të cilët kanë kaluar COVID dhe pas trajtohen për le të themi pasojat që mund të ketë lënë viruset e ta apo kanë problematika tjera shëndetësore cilët pasojnë le të themi 14 apo 21 ditë e prekur nga virusi. Aktualisht nuk raportohet që të ketë mungesë të shtretërve apo të kapaciteteve në spitalin rajonal të Vlorës, e megjithatë shifrat gjithmonë në rritje edhe në qytet kanë ngritur alarmin pikërisht edhe këtu. Ne kemi aktualisht 1792 raste aktive, 33 deri në 70 raste mesatarisht në ditë, çka do të thotë që relativisht numri shumë i lartë i qytetarëve që të diagnostikohen si të prekur me COVID-19 është le të themi alert për të pasur edhe dy ndjenjë në spitalin rajonal të Vlorës. Pyetje shumë e shpejtë në fund Irola, për shkak të motit të mirë kemi parë për shkakun që fundjavën e fundit në Durrës kishte dy ndje, po e quaj njerëz që shkonin nga Tirana për të shëtitur, buzdetit etj etj. Si situata në Vlorë me këtë? Shkaku i motit mirë, pra ka sjell njerëz, ka nxjerr njerëz më shumë? Fundjava që kaloi edhe në Vlorë shoqërua me trafik edhe bllokim të aksave kryesore në qytet, çka reflekton të shtim të personave cilët vinin për të kaluar fundjavën nga qytetet e tjera të vendit, por edhe qytetarët blenjaçë kishin të mbushur baret edhe restorantët përgjatë të gjithë lungëmarrjes apo vijës bregdetare. Të paktën nga kontaktet që kemi pasur me operatorët turistikë, kryesisht ata hotelierë të cilët nuk kanë pridhime apo kufizime në këtë moment, e tillë pritet të jetë situata edhe këtë fundjavë për shkak edhe të motit shumë të favorshëm dhe temperaturave cilat do të shkojnë deri në 18 apo 20 gradë, që do të thotë që fundjava e ngrohtë është le të themi një ftesë gjithmonë mirë se ardhje për qen Vlorë, duke qenë le të themi edhe një shkak i shtuar apo një risk i shtuar për prapjet COVID. Mirë, shumë faleminderit Irola Ziaj në Vlorë, zonë Zotrim, prapë për këtë zgjidhje të parë. Se çfarë ndodh në spitalet rajonale dhe në këto qendra të vendit, pra lidhur me situatën e COVID-it.